Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot do të njihemi me shkronjën tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën K. K e madhe e shtypit dhe K e vogël e shtypit. Shkronja K futet në grupin e bashtingëlloreve, pra është bashtingëllore. Ne të shohim mësuesen te figurat e teksti, çfarë shohim? Kush djali është në kompjuter. Pra, kemi fjalën kompjuter që fillon me shkronjën K. Le të vendojmë të gjejmë së bashku me mësuesen dhe fjalë të tjera që fillojnë me shkronjën K ose kanë në trupin e tyre shkronjën K. Për shembull, fjala kok, ketër, këmb, kuti, maçok, një fjalë që mbaron me shkronjën K. E kështu mund të mendojmë të gjejmë dhe fjalë të tjera që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën K. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen bisedën që zhvillohet midis djalit dhe robotit, si të shohim tek figurat e teksti. Mirëdita, unë jam Krenari. Unë kam një kompjuter. Unë jam Roki. Unë jam robot. Shumë bukur. Atëherë po lexon dhe mësuesja fjalën bisedën që dëgjuam midis djalit dhe robotit. Mirëdita. Un jam Krenari. Un kam një kompjuter. Un jam Roki. Un jam robot. Le të gjejmë me mësuesin të bisedës që zhvilloi djali me robotin fjalët që kanë shkronjën K. Kemi fjalën Krenari, kam kompjuter dhe fjala Roki. Le të kalojmë tek ushtrimi 1. Në ushtrimin 1, do të gjejmë shkronjën K, tek fjalët që kemi tek libri, do të rrethojmë dhe do të numërojmë sa shkronja K do të gjejmë. Sa shkronja K të madhe të shtypit dhe K të vogël të shtypit. Mësuesja po fillon për shembull tek fjala kompjuter e kemi të rrethuar shkronjën K. Kemi fjalën karamele, pra rrethojmë shkronjën K, pra një fjalë që fillon me shkronjën K. Balkon, shkronjën K, fjalë pra që ka në trup shkronjën K, e kështu do të vazhdoni dhe të fjalët e tjera, do të gjeni pra shkronjën K, mësuesja po i lexon, ju gjeni dhe numëroni pra sa shkronja K në fjalët që do të lexoni. Ekran, krenari, ketër, kitarë, kosh, kapelë, kamion, katrina dhe fjala kubë. Çfarë vëmë re? Kemi fjalën krenari dhe katrina, që janë shkruar me shkronjën K të madhe të shtypi, sepse janë emra njerëzish, dhe kemi mësuar pra që emrat e njerëzve i shkruar me shkronjën e madhe të shtypi. Le të kalojmë të kushtrimi 2. Të kushtrimi 2 do të lidhi me shigjet, rokjet, të cilat përshtaten si pas figurët dhe të plotësojnë fjalët poshtë. Çfarë kemi mësuar? Tu kemi rokjen ka, ki dhe ke. Rokja formohet nga një bashtingëllore dhe një zanore. Pra këtu kemi me bashtingëlloren K, me shkronjë po mësojmë sot, dhe me zanoren A, I dhe E. Duke parë figurën, çfarë shohim te figura e parë? Çfarë kemi? Kemi ketër. Atëherë, cila rokje lidhet me fjalën ketër? Rokje ke, duke vendosur pra në formohet fjala ke. Tek figura e dytë, çfarë shohim? Kamion. Cilën rokje duhet të lidhin që të formohet fjala kamion? Rokje ka. Tek figura e fundit, çfarë shohim? Kitar. Atëherë, do të marrim do të lidhim rokjen ki të formojmë fjalën kitar. Sot te gramatika ne do të ushtrohemi të përdorim foljen kam në fjali, pra duke formuar fjali. Do na ndihmojnë dhe figurat tek teksti e do të shohim pra se si ndryshon folja kam sipas vetave. Un kam kuku, pra e kemi të plotësuar tek teksti. Ti ke kapelë. Ai ajo ka kitarë. Ne kemi kompjuter. Ju keni karamele. Ata ato kanë kamion.
Le të ushtrohemi dhe ne, duke bërë pyetje për të përdorin dhe foljen kampra, të të shohim pra si ndryshon si pas vetave, dhe të formohem dhe dialog të thjesht. Ke ti kapelë? Po, unë kam kapelë. Jo, unë nuk kam kapelë. Pra kujdes kur përgjigjemi, kur themi që po e kam diçka, po unë kam kapelë, dhe kur nuk e kemi, pra shohim jo, unë nuk kam, për para foljes kam, pra përdorim të fjallën e vogël, nuk. Të kalojmë të pyetja tjetër, keni ju kompjuter? Si do të përgjigjemi? Po, unë kam kompjuter, dhe nëse nuk kemi, jo, unë nuk kam kompjuter. Le të dëgjojmë me mësuesen vjershën që kemi këtu tek teksti. Katër këmb ka kali kuq, katër këmb ka dhe maçoku, a e di sa ka pinoku? Jo, mund të dëgjoni disa herë pra edhe ekilibri digital dhe të mësoni vjershën për mandësh. Ja të gjejmë së bashku me mësuesen tek vjersha fjalë që kanë shkronjën kë. Katër, këmb, ka, kali, kuq, përsëri kemi fjalën katër dhe këmb, ka, maçoku dhe në fund kemi fjalën ka dhe fjalën pinoku që ka në tru pra shkronjën kë. Ja të kujtojmë çfarë mësuam sot. Sot u njohëm me shkronjën kë. Çfarë tham? Shkronja kë është bashkëtingëllore. Mësuam ta gjejmë në fjalë shkronjën kë. Mësuam pra dhe shumë fjalë të tjera që fillojnë me shkronjën kë ose kanë në trupin e tyre shkronjën kë. Të lidhim rrokjet të cilat janë formuar me bashkëtingëllorin, pra me shkronjën kë, ka, ki, ke, dhe të formojnë fjalët sipas figurave. Ushtruam të formojnë fjalin me foljen kam, duke na ndihmuar dhe figurat tek teksti, të përgjigjemi po ose jo, pra kur e kam dhe diçka nuk e kam, kujdes pra kur themi po un kam, jo un nuk kam, pra tham përdorim këtë, kur e mohojmë, pra kemi të fjalën e vogël nuk që përdorim përpara foljes kam. Dhe ju do të dëgjoni përsëri dhe do të mësoni pra përmendësh vjershën për që kishim dhe këtu tek teksti. Në fund, mësuesja do ju thotë një gjegjës që ka lidhje dhe me shkronjën që ne mësuam sot. Ja të shoh a do ta gjeni. Kur i lidh punës ja nisin, ndonë se gurët shpesh i grisin, dhe kur lidhset ja lirojnë, mbyllin sytë, gjumit ja shtrojnë. Cilat janë? Po ju ndihmoj, është një fjalë që fillon me shkronjën që ne mësuam sot. Pra, fjala këpucët. Miru pafshim deri në mësimin e ardhshëm.